I tha Rama të bënd të si i sëmur, shpërthen keqë shefi urgjensës, nuk le gjëpa i tha në avokatit. Në muajnë mars, njeri për të prekurve nga koronavirusi në vendin ton, ishte dhe kreu i urgjensës kombëtare Skander Brataj. A i që ndroj i vetë izoluar në shtëpi për 22 ditë për shkak se nuk ishte siptomat të rënda. Por avokati Altin Godzhaj ka hedhur disa akuzat të rënda nda i shefi të urgjensës, duke thënë se ishte caktuar nga kryeministri Edi Rama që të bëndë të si i sëmur me koronavirusë, edhe pse ishte si kokra e mollës. I menjëhershëm ka qenë reagimi i bratajt, i cili e ka quajtur Goxhen mashtrues dhe sharlatan, ndërsa i kërkon provat mbi të cilat është bazuar për deklaratën e tij. Në një postim në Facebook, brataj shkruan se ndihet i ofenduar, ndërsa shton se askush nuk ka të drejtë të përmendë emrin. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.